fryma e re, luginën e vjetër. Na jena nisha se nuk ka tjetër. Ranat e vjetëra kejt na kan lov. A edin qka? Ndryshimi pëndor. Rukim! Ndryshimi pëndor. Rukim! Ndryshimi pëndor. Rukim! Ndryshimi pëndor. Rukim! Rukim! Me njës të katër, dille voto. Na jena njo. Stoj një rinë nga antarët e presisë në ndekës të fshatit Rajnës për t'ju uruaj mirë se ardhje juve gjithve që jemi prezent këto. Stoj pra zotri Refik Alion. Në bëna gjithve, këtë mishë që bukojnë falje për vënesën e kryetarit, besoj që se të gjeni një kuptim nga ana juaj, prindit. Në bëna gjithve, aktivist, mësafirë, e ndëruar kryesi e alternativës më ndryshim, si dhe kryetar i ardhëshëm, i tashëm dhe i ardhëshëm e alternativës më ndryshim, sotri Shqipe Mariki. Qysh në prindet e ardhjes dhe shtrijes e alternativës më ndryshim në preshejë e fshatrave për rreth, ajo ishte subjekti i cili në mas të madhe u përkra nga popullësia e gjërë, veçanërisht nga rinia jonë, e cila ishte zhgënjur nga politikëbërja e së kaluarës që me shumë gjasa shkatroi shumë ëndra të rinjish. Alternativa për ndryshim u përkra në mas të madhe edhe nga të rinjit e fshatit tonë, të cilëve pothuaj se u kishte dreku shpresa për një ndryshim real dhe të prekshëm në politikë bërjen këtyre trevave. Ne si të rinjë dhe qytetarë të luginës Preshevës, pavarësisht në çmimin, pavarësisht për buzjes, linqimëve të ndryshme, që kinë se ne si pas tyre jemi të rinjë dhe nuk dimi të bëjmë politikë dhe nuk dimi të bëjmë për të mirën e qytetarëve tanë, ne i adorim së bashku me ju dhe për këtë të shmojnë shumë punë në cilët kemi filluar dhe dojë varojë mandatin arshëm. Pa dashur zjerohen më tepër, ne zotohemi sot bashkë me ju se ne kemi një alternativë. E alternativa jonë është që ta bëjmë ndryshimin në komunën tonë. Me qetësi dhe maturi, do t'i bëjmë ballë akuzave dhe shpifjeve të tavazat të atyre nga se qëllimi jonë është të jeni shërbyrët qytetarëve tanë e jo nga të shkitës të taksa paguazë dhe të qytetarëve tanë. Ata letë vazhdojnë me shpifje, nga se shpifja është arma e vetme cilën ata e posedojnë. Ne ju themi mjaft politikanëve të stërgjetruar të cilët janë pa ide. Më 24 vjetor, ju e keni në dorë fatin e ringliqjes së shpresës për ju dhe fëmijët tuaj. Ne u themi atyre që ndryshimi nuk do ndalë. Ndryshimi vazhdon dhe ndryshimi do bëhet nga se popullit të shumë. Për fund, mos të zgjat më tepër, faleminderit për vëmendjen tuaj, Zoti ju bekoftë, Zoti ju bekoftë shqiptarët, këtë që janë. Në mbrëma i nderuar kryetar, të nderuar bashkëvendas, familjar, bashkëadetar nga diaspora, që sonte keni mundësinë të jeni në mesin tonë. Ju falenderoj në emrin tim personal dhe të partisë Alternativës për Ndryshim për kontributin e juaj të dhënë në zgjedhjet e para dy viteve. Do të doja që sonte fjalimi im hyrës të jetë me një thënie filozofike, psikologjike, ku një filozof shumë i shquar ka thënë: asgjë nuk është e përjetshme përpos ndryshimit, që do të thotë është e domosdoshme, e patjetërsueshme që të ndodhë në një shoqëri.
uroj më të mira për komunën tonë. Mirë po, kishta, këto shtatra ka nevoj të rikëmbën, ka nevoj të rinjave. Ka nevoj të rinjave, të ndërkohen rrug të reja, rikëzimi, jo rrug të praktisjes. Bravo! Që sonte po i hesheni Rajincës këtë natë, sikur asnjëherë më parë, faleminderit përzemërsisht për pjesëmarrjen tuaj këtë masovitje. Thuhet që pas ardhjes së Alternativës për Ndryshim filloi një koncept i ri tjetër politik, për të cilën për 27 vite me radhë pas ardhjes së demokracisë edhe në vendin tonë nuk e kishim. Dhe pas ardhjes së Shqipërim Arifit, filloi ajo kontrata me çdo qytetar të jetë më pragmatik, sepse edhe vetë ideologjia e Alternativës për Ndryshim është pragmatike dhe filloi që të shqelloj çdo problem pas problemi. Filloi që të jetë një mesazh përçues shumë ndryshe nga gjitha partitë tjera për të cilën nuk ishim mësuar ta shohim për 27 vite me radhë në këtë territor kaq të varfër, por që e sakatuan, e coftuan, e poshtruan, i amorën gjitha që i patën, edhe ato pak që i patën i amorën duke u thirrë në thojza, në patriotizëm, folklorik apo në dish ideologji tjera për të cilat neve sot po na kushton shumë. Falënderimit Shqipërim Arifit që erdhi dhe e solli këtë ndryshim që siç po shihet edhe nuk ka nevojë se thonë një fjalë popullore, një punë që shihet tallaz nuk dëm. Alternativa për Ndryshim pas ardhjes në pushtet filloi të ndryshojë shumë gjëra esenciale apo shumë gjëra që jetën e njerëzit e prekin në çdo segment të saj. Së pari ishte një administrim i komunës i drejt për drejt, cilësor dhe shumë profesional, sa që asnjëherë më parë në komunën e Preshevës nuk kemi parë kemi një kartel të hyrjes, të punëtorit apo të daljes.
Kjo është një ndryshim i cili ka ndodhur dhe po shijohet çdo ditë nga punëtorët e administratës komunale dhe nga qytetarët të cilët i gjejnë ata në vendin e tyre të punës. Kjo do të thotë ndryshim. Shqipëri Marifi nuk pa ku kishte vota më tepër apo ku nuk kishte, a i gjithë planifikimin buxhetor e bërin në mënyrë të drejtë, në mënyrë shumë cilësore. Ne sot shohim ndryshim apo fillimin e investimeve edhe në vendin ku jetojmë, në fshatin Ajinc. Në fshatin Ajinc për shembull kemi pjesën e dytë të shtratit të lumit dhe të asfaltimit për tek Vabeza, që edhe të vdekurit kur i kemi qumë më herë, nuk i kemi qumë mirë se si duhet, dhe këtë po e bënë tani Shqipëri Marifi me investimin e ti shumë një shumë prej maramense e qëla është bëjë 100.000 euro. Në planë të investit edhe pjesa e tretë e shtratit të lumit tek mahalla e përqesve cilët e njohin në hyrjet të fshatit nga ana e epërme e fshatit, po ashtu në planë investit në fshatit Ajinc do jetë edhe ansoret e shtratit të lumit që nga ura e bakanve të gjithë e dinë Ajincasin e deri tek ura e ku ka e lartë atje, ku ne e dinë shumë mirë për së nëmës Ajincasin që pikrish në këtë ur ka ndodhë dy raste me vdekje, pra raste fatale, dhe për këtë askush nuk ka marrë përgjegjësi edhe pse votat nuk janë marrë. Përveç investimeve që Shqipëri Marifi dhe Alternativa për Ndryshim i ka sjellë në fshatin Ajinc, në fshatin Ajinc ka ndodhur edhe një fillim e re politike ku udhëheqësia apo udhëheqësia e ndërtesës së fshatit Ajinc është në moshën 9-30 vjeçare. Domethënë, asnjë antar të nëndekës së fshatit Ajinc nuk e kemi mbi moshën 30 vjeçare, por gjithë janë në moshën 30 vjeçare. Dhe kjo është një mesazh shumë i fuqishëm për gjithë partitë që mendojnë se totalitarizmi është pjesë e demokracisë dhe paratë kanë shumë gabime. Sepse duhet të ndryshojë. Rinia duhet ta kapë në dorë fatin e popullit dhe të vendit. Ne të gjithë dimë se Lugina e Preshevës, gjithsesi komuna e Preshevës, sot është në një ngrej shumë të madh. Të shkoj mbrapa që ishte para 27 viteve apo të shkoj drejt europianizimit të saj, drejt sjelljes së një strukture të re të njerëzve që e bëjnë politikën e alternativës për ndryshim, dhe ky lloj i politikë bërjes i përket 100% politikë bërjes në Shqipërinë e Ri. Mos një apel, mos u hamendni, mos u ndikoni nga fjalët e njerëzve për gjitha shpikjet, direkt për direkt Shqipërinë e Rifit, direkt për direkt Alternativës për Ndryshim. Shpifsit, gjithmonë shpifin, dhe ne duhet t'ja kthejmë dashuri me qetësi, me mirësi, sepse tek e fundit ata janë vëllezërit tanë, dhe një ditë do të pendohen, do ta kuptojnë që kanë gabuar, ne prapë do i rimarrim në ombrellën tonë të Alternativës për Ndryshim, do i trajtojmë si vëllezërit tanë. Kisha për çu një mesazh tek të gjithë: dashuri, qetësi, mirësi, rehati në shpirtrat tuaj, në zemrat tuaja, pikërisht deri në datën 24 dhjetor, deri në momentin që do ta rrethoni numrin 1 për Alternativën për Ndryshim, punën tjetër nga Leninëve ne ky. Faleminderit shumë të nderuar qytetar, të nderuar antarë të partijës, aktivist të rritë, të ndërruar. Ma hupa koncepte. I thot po ndryshimit i cili po ndodhë jo vetëm në Rajinc, po në gjithë komunën e Preshevës.
edhe du t'ju përgëzoj për tash që fitoren këtu e keni të sigur, edhe pse që jetë folin, edhe pse që jetë marohen, këtë se ata jenë më të folë, na jena më të dukua, na jena më të ri, jena më të menqur, na i trajtojmë ata të cilët neve, na trajtojmë në mënyrë kështu pak ma vulgare, me mirësi, me qëtësi, me dashuri, dhe i thojmë mos u lodh një shumë, mos u brohim një, mos u dikat një shumë, mos u bone keshë një të fort, se i forti nuk është gjithmonë me drejtësinë, ama ai i cili është i drejtë, ai është gjithmonë i fortë. Edhe për këtë arsye ju jeni të drejtë, për arsye se keni thonë stop manipulimit, edhe manipulimeve 27 vjeçar, një bashkangjit në mbrëmjen e madhe të familjen e madhe të alternativës për ndryshim, edhe tashmë s'ka gjë që neve mund të më na ndalë. Hiç, kurkush, s'na ndalë neve mund, as në Rajnë, as në Kukurën e Kosovës. Shqiptarët, para folësit e me, e cekën shumë shpesh fjallën shpifje. Ashtë vërtet që, si do mos për të shëja, po arë dhe për vëdëja, janë mjeshtër të shpif slëkët, asë me thonë, janë mjeshtër të manipulimit në opinion, në përkafët, në përndejet të ndryshme. Ju sot e patë rastin që këndësët milicia i ka ndaluar për të vënduar flamurët në përbandera. Është problemi që tani pasasaj në paracit të kinëse që apënëja këtë gjë e ka iniciju që ti ndalojni banderët më vërshu me flamurët të përbëndeshës. Dhe pasaj të bëtë dhe lajmë nga një portal i loftë në lidhje me këtë i cilë e është portal i loftë të përbëtoj se përbëtoj e përgjësi është e loftë. Penguar dhe arrestuar të ri të putëshërës të cëtë vendosin flamurën. Unë i e thamë vetëm një, budalakia e rakë në stafës që najnë të mësuar. Unë i thoi ke dinë një festoni a i humbi. Unë i thamë përstë dinë një festoni prapë humbi me mërën e njësës. Ta që i thamë dinë një ndoni, a ta shku mundë në të mëllicia. Dorëllon është budalakia e një deri të tërë i cili i sjell gjithmonë në probleme edhe antarë të pafajshëm, të besushëm dhe liderit të tërë. E kja është ajë problematik të cilë nga e kja në Prishtinë. 27 vite me radhë, leadershipi i verbur, jo i menqur, i ideologizuar, jo në parime, po në interes, në plan investit kapital, në projekte, në drejtoratat të ndryshme, që ki leadership, neve në ka puni një situatë, ku ne të rritë su pindani me nejtë në këtë vend, ku ne të rritë su pjatë një perspektiv të jetës apo dhe ekonomike, ku plekë që tonë nuk e dinë vetë mirë, por për shkak se të rritë tonë puna jetësi. Këta në ka puni në këtë situatë, ku politika bëhet këtu me bandera, me kanalizime, me plaka, me asfalt. Qytetarët e kanë punuar në këtë situatë. Ku këta nuk kanë pasur kur një far plani, afatgjat, leja afatgjat, as afat shkurt, as afat mesëm nuk kanë pasur lidhje me ujë të pishur në qytet edhe në tërë komunën e Prishtinës. Ku këta asnjë investitor deri më tani kur nuk e kanë sjellë në vendin tonë. Ku këta 20 vjetë kanë folë për një zonë industriale që qdo fmi i klasës 8-9 kishë mund me realizu ma shpejtës a këta që kur se kanë realizu, që u dashna me a fmi, më thojsa, edhe me realizu. Bravo, bravo! Ku këta lagja të tëra, ma hava në tërsi, kanonën pa kanalizim të kalë, jo një vjetë, jo 4 vjetë, jo zgjedhje në zgjedhje, 20 vjetë. Kanonën njerës pa kanalizim të kalë, pa u i sjellës ku njëmë dëtyru që të tartë investojnë vetë. Ku këta vetëm e vetëm kanë qyrë se shë kanë frishider në zyrën e kryetarit të komunës, a ka bol raki, edhe a ka bol me pi, edhe a ka bol me hangër,
Benz me këshira janë të punu gjithë ditën si dohë. A janë të po projekte dhe mjaftushëm, a janë të negociu me donatorë, a janë të lubu me ndërkombëtarë tek ministrie me përfitu halama shumë jetë. Benz me bo këtë. Ku këta njeve administratën komunale dhe i kanë devastuar në maksimum, ku për punëtorin për disa, jo për të gjithë, është normale me dalë kafe me pikë brenda ararit punës. Është normal me thonë qytetarët, prit me qëtë aty, që këta pikë një kafe njerë. Ka qenë normal, se me neve mo nuk është normal, me neve mo është nash puna në kryesore, e jo në kafe, dhe në kush kafe, i ndale të roga pëse nuk është në vend të punës, që kjo është normal, a për këta ka qenë normal. Shërbimet mjekësore, kur nuk jenë avancurën në përbashësit lokale, në përfshatrat. Kajt fshatrat kanë gajtë shkojnë në qendrën e Preshevë, e ta ala po do të përpri 2, 3, 4 orë. Kur nuk jenë kohën të meqë me dhona, hajde, ta zhvillojnë një program, se asë ligjët nuk i njohin këta. Mos i ngoni këta, këta ju ka zonjë një për ligje, lidi nuk kanë, një gjalli ri, sikur une, sërbishë nuk i dhe. 5 vjetë jetoj këtu. Ma mirë i t'i liqë se sa këta që 30 vjetë jetoj këtu. Edhe ti i sërbishtë. Kur që e shumë këtu? Shumë në këtë situatë këta neve në kanë pru këtu. Edhe pasaj shka pojnë hala. Hala pojnë lojra politike. Në vitin e kaluar më 24 prill, populata ka vendosë që na jemi kryetarë. Që na ta kemi ekzekutimin. Për arsye se na kena po programin më të qartë si në atë aspektin e planifikimit të komunës, por edhe të zhvillimit ekonomik. Qytetarët kanë vendosur se asnjë parti më herët kur nuk kanë shku prej zera për brenda nivit të gjysëm edhe në 11 qytetarë. Asnjë parti në e kena bokër, pra qytetarët e kanë bokër. E shka parën pasaj, janë njësën prapë me lutë ato lojët e veta politike. Hajde damo, hajde të përqamo, hajde të bashkomo dhe të ndalmi një të mirë. Shka ka ndalë ata? Apo mendojnë ata për një mes e ka ndalë alternative për ndryshime? Ata për një me ka mendu se Shqiprimari i këthejnë në Gjermania? Unë idhëm gjak shqiptarive! Muë, me të mira, zemrë në shpyrtin të janë. Me të qia, ishtë të pojim aty, po me dalavera, unë ju kalzoj se unë mundon anon stop për drejtësi, sot nga bom njeve askush dalavera, dhe ju i një dëshni që nga vetëm bina furcu, ja dhe të pësu, a ata shka, ata ju përqa, shka o kua për të shëja a fort në rajinë stash, kua është, e përqa, shka kanë që është ta program, huliganizëm, huliganizëm kanë në program, unë ala fitoj vota, ata se më të ndinë se ala më shumë vota kanë në hupën. Ata me ndojnë se nevët në ndalim mi bo punë të mira për qytetin tonë. Për fshatin në rajinës, në javën në kalua që e patën. Për me inauguru shkollën multikompleksit të cënë në kemi këtu. Me huliganizën, kur së në rrinë ata kurkun, vetëm që të pësonë edhe më shumë. Na kina pas huliganizën në kuven nga putë shëja. Huliganizm këna pasë, a u përqajtën, a u dajtën, u bo, për dhe dojë akumet, me bletje vote, po mendojnë se afa gjajtë të sigurojnë vetës politikinë dhe politikë bërjeme, kur kush ka blejnë ma shumë vote në vitin e kalorë se za për dhe dojë, heç kur kush ka pagu ma shumë, shana kanë përmtu, zhvillim e ekonomi, ata erdhin misitori e ndalën, telefonojshin me ograt, mose e ipnë ati e ka dalin e du të besharu që ka stilin rizër prej mizës me bo elefant. Shafrunin, hajde për biru një fabrikë shtekereve. Kumet fabrika e shtekereve? Kumet? Shikoni, patrioti shkon me patrioti. I miri shkon me të miri. Renci shonë e Rencin, edhe të lagërgjia shonë e të lagërgjia, fabrika shëtjera e të lagërgjia.
qashtu në gjithën punë, zhvillohën punë, tash që më shonë shma furta, shka puna pret neve, a për në gjoni, a për analizoni i shqiojë. Ku shka me po koalicion tash? Për vëndërë me për të shonë, a tash, a rëndësi me rëndësi, në dalë vergjie me dalë vergjie, kejtë shkojnë të punë që shtu, e tash në shajimi këtu, na i nga pasqyria e sinceritetit, na i nga pasqyria drejtsijës, i drejti me drejti, bashkohën, me luftu gjithmonë në historik kështu ka qenë, kanë të pa drejti, dalavajgjion, rente, a i cili në shpinë të popullit, pasurohën, në kemë këmi qenë të bafur të, e dimë një qenë të halë, që e kina pas para 10 vjetë e para 20 vitëve. Ku janë politikanë të tonë, kejtë kanë banesa, kejtë kanë toka, kanë prona, kanë kjera, kanë kejtë kanë këta, vetëm këta kanë përfitu që 27 vite, a na kanalizim të kada na putët në punu, ujtë peshët nuk kemi, nuk kemi investitorë, nuk kemi vendet reja punës, nuk kemi zonë industriale, edhe sa vjetë populli jo ndëronë kështu, edhe sa vjetë, a të njësi me shpi i puna, a të njësi, kur s'ki ideja shpi, se na ideja kemi sa dojmë edhe i kina realizuar, i kina pru për mende një vjetë të gjys, para me nëne, për një vjetë kina marrë pushtet, një vjetë të gjys kjo është ka kalu me 24 prill vitit kaluar, 6 muaj nga kanë hepi pushtetit, shmas nga kanë bo, e shtyrën komunën me një krizë politike, prapë projekte të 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 kina njës vitit e kaluar, keqën realizuar, tërsisht, vetëm njaja kumlonën, me kajsja kumlonën, vetëm e vetëm kënë një shkaktojnë qeve, qëtare se boni, ala. Qëtare nga kumlonën, me kajsja kumlonën, rrethin afrë kumurës për shemës, me kajsja të kumë hekën, se kisha mujtë më një anë, në këtë një ditë në hekën, vetëm të kënë këtojnë një shkaktë. Shka nuk kemi realizuar në? A tam zhvillim ekonomik, a tam zonë industriale prunën, a tam investitorin e prunën. Zhvillim ekonomik që kash, a kina kriju atmosferë, a kina bërë në këto atmosferën që me investuën, më konë të interesuar investitorë, e kina bërë. A tham që kina nështru me laminatë administratën, a tham që kina me angu kontrolën, a tham që kina me ndërru cigarën, kina me hek shankën, a tham që institucionet publike kina mi efekt, mi bu ma efikas, apo pot mua betësat për Moravicën edhe për Beturinën, apo po, vitin e kalu në fushat kima pas me temën e mbeturinëve dhe Moravicës. A tamë se kina nëmpo ujë në pishën, a kina qenë atë parë që 20 vjetë që i kina tematizu kanalizimet e azbesit, fati kanalizim, gymët e azbesit të ujësilsit, a kini qenë atë parë, a i drumë edhe a pëndrojme atë gymën kërësor për një zhënjës dhe në të kroni e keqë. A tamë që kina nëmpo rrugën e një rrugë vitale që e zhvillon komunën tonë edhe e lion biznesët të zhvillon edhe të kenë qëtetarët një rrugë e cilë nuk i diskriminon prej të centrala edhe dhe në fund për atosës edhe kina bërë a tham që kina me investu në bujqësi e kina rritë në 3 milion dinarë të cilë gjemë prakës është 25 milionë e kina rritë në 50 milion dinarë të cilë gjemë prakës është 127 milionë edhe kina bërë kërë. Qa pove dhe ata me ato mjetë? I shpërndajt në antarëve të përbër partijës të tërë. Ata që kina me dajt mjetë për bizneset lokale këtu. Ku i qunë ata? Me që edhe në antarëve të vetë për dhe s'ky a i kështu ashtu da një pahara që një punë, se puna hekin e. Ata që ndërpun të atë kina me jatë këtë besimin, jatë këtë besimin, ata po lëvojnë për neve në Beograd për projekte konkrete. Kej këto është a i kina ato, fjallë nuk ka me, në rajinë, ata në që kina me bërë shtratin lumi, apo borë, ata në që kina mi pasë kuj desit të veçantë vorezër, se tja japni në më të mirën për fundimtarë qëtëtarit tonë në mënyrë të dejtë. E apo me? A kina ato na që na të mundohi të depolitizojmi, i kina vendur drejtore të ndryshme në për institucionet të ndryshme edhe i kina largu për partijës. A ata më këtë e bonëm. Shfa shpifje mujtën ata për neve me
bota, kur që s'ka investu në shoqërinë e vet, vetëm tani me opratën që ai nuk po më tha unë jam më pak shqiptara, që e ka votuar shtash programin qeverisë së Republikës së Serbisë me Kosovo i me Kohia. Unë jam pra, ai që ka më shqiptar se na. Ma e s'parin për gjitha, këtu bës fjara, kush është ma punëtor, o shqiptar. Ti dush me kontribu për vendin tënd. Ti dush me kontribu për vendin tënd. Ti dush më kohë njeri i cili i fuqizon qytetarët e tu, i cili i e parën dorë, i arrit rogat, të jam edhe të rje punës. Qasi shqiptari dush më kohëti, e kur ti fuqizon qytetarët e tu, një preshjet ma shqiptare me këtë vëndë. A ti, i cilin neve 12 në kino në mash, i cilin neve të rikë tu në kishë përngull, i cilin nuk në kisi e kur një falin me zëtori këtu, një zonë industriale për 12 vjetë nuk e ka po, kush për pri që e përnë për 4 vjetë ashtë. Ti më thonë mua, ti e për një preshjet ma shqiptare, kja është cynizmi maj madhë politik të cilë une e kom përjetu në jetën neve të shkurë. Cynizm, rrem, mashtrim, manipulim, që është duri të në njemi? Kejtë që atë të të në... Po, dhe. Kjo është e të cënë për mundonë për vendin tonë. Kjo është e të cënë e kina bërë për vendin tonë. Që nive të gjysër e kina bërë. Për nive të gjysë, ku ka mundësi mu krasu Ragnë Mustafa, ose Riza Elimi, ose... Ta bondo një budala ki, gje shatan televizion, shatan, buqin që e ka ekën për qeverijës. A vidi, ardit, nga më trajeme. Ti, qopë se vendonë, se mujtë është me rejt popullin qiptar, edhe me Kosovë, edhe Shqipëri, e ku do qopë, ti vit që e rejnë dhe të vetën, se rejnë dhe kanë kom të shkurta, del, herë po kur do mori mesh, si ku që është ka mori mesh për planin akcional, shatoj shë për po të me pru sërtu në vendin tonë. Për ti, a jeme normal, unë ku du me muajt njerës të miktu në vendin tonë. Pse po shpik, pse po manipulon dokumente, pse po delë Kosovë dhe për rrenë dhe politikanët dhe dhe medjit dhe opinioni publik, pse për rrenke, a dhe pse rrenke, ma i spari pse këta në nëskot jënë konë gjithë mua më rrenë, se e kanë gjakin e vetë, rrenë, e dyta, se s'kanë që të armo, s'ka më shanëton, no, gjallë e bolive, e plune e investitori, e boli të industriale, investoj 1.000.000 në arsim, e boli karposhi, e zhvilloj 15 nëntori, e asfaltoj edhe e zhvilloj, i boli të gjitha punët të cëti ka përntua, që është hajde me shanëton, në qëtash, hajde për boli një dalabena në dokumenta, që e plana kësër Shqipërinë për të me drejsh banesa, po ju për e këri drejsh banesa, këm bujan po ti vetë vetët me ke jetë. Qatë ditë mua ku më kërë shkaku, ju e kërë e jetë vetë vetët. Qatë ditë, kur ki i me një koalicion, fragil, me të një partije, të cëllë vetëm ka me e një parti, a qatë ditë ti vetë vetët me kërë shkaku? Pse s'ki majtë mazhurans? Shumë i shtë të ku vetë komunalë, pse s'ki majtë? Si një konë të aftë, se një interes e gjithë, keni manipulu me popëtë, e keni dëptu, 5 milion euro veç si vjetë kina dëmtim preshjeva për shkak kësaj lojës politike të cënë të nga i këmbohë.
Po shqyrë Zotit, Zotit është i madhë, në ndimon gjithmonë. Kur erë atë qashë fuqi, mundë në pruna vendimin, lidhje me tatimin e banderave në komunën e Preshevës. Më njëre në pruna. Për që aty me, ne erë atë qashë lavim prej Epsi, natër 2 milion dinar, prej Telekomit 5 milion dinar dhe disa milion prej Kopernikusit. 100 milion. E za vendësum të që ishë këpë dami. E za vendësum. Kush ka vendësum? Serbijës 20 vjetë fundi me amartin 100 milion dinar vetën për kuburën tonë. Kur shka kuzo? Kur se kam bokë? Këta patriotët? Kur se kam bokë? Bravo! Kjo është e latë të cërën për mundona duke pasqyruar edhe me ata tjecët dhe kushtot se ku folë shumë për ata. Unë e sa ma shumë ku folë për ata sa ma qartë me bëj vizionin tonë. Qashtu ne nuk kemi me funkcionu, nuk guzojmë të funkcionojmë, se ta i da i nga traftarë, që ofë që ta funkcionojmë që shkanë funkcionua partijë tjera, e traftojmë poplin tonë. Edhe për këtë arsye unë e tregoj këtë fyrë, se këta pudalin shashtë të bojnë, unë e bojnë ndryshimin, 12 vjetë, po shtetë armija, rranë penzionë pak një amive të gjyps, u restauru pak në vetën e vetë, po ti du në të vetë kepë se se boni ndryshimin. Aja ka boni ndryshimin në dam të shqiptarëve të Luginës e Preshevës. Ala tekse shkullor s'kemi. Tekse shkullor, ala nuk kemi që sa vjetë është kja temë. Shpa politikanit të pithu vetës. A që une? Une pithëtam sinqerisht, se s'frigona. Ishtë sutna. Sapët kufiri, mirat të smojan, une që e lovi politike, pa kur një farë stresi. Pa kur një farë stresi. Une ka me luftu me hapa e kufi. Bashkë me juve kina me luftu me hapa e kufi. Une ka me kraj për para ju mas me. Pas hapa e kufi, une e një politike. E kja është aja të cëmë në cëtë anke, që që kartë me në thojë, mabe mos e të tuja ta nëse zi dhirë me kjo politike është. I qirë, i matur, i menjër, i mrende, e me lefën, e i zëtë për para,